Normalisht që e mira të ngre, suksesi të ngre, edhe kom di që sa ma gjatë që rri, mundësia është ma e vogël për ma u kthy. Edhe kom vendosë që aty për që aty ma u kthy. Ka qenë vendim shumë i lehtë, edhe ka qenë nështë vendim mrena ditës. Mrena ditës. Po, dhe veç më shumë mëngjes, i di që kom taku Fadilin edhe kom thonë unë po kthehna në Kosovë. Besoj kë ka qenë lajmi ma i gëzueshëm për familjen tonë këtu. Të prit me krahapun, hajde veç ktheju. Edhe pse ti dashnin për vendin e kitë brymosën edhe për nga ana familjare. Pra, gjithmonë Diana ka qenë ajo prej vajzave me plot shpirt patriotizmi edhe që ka nga Shqipe duhet me jehu kudo në Amerike, kudo tjetër. Po, në përgjithësi, e kam halojem që ashtu, edhe të dasma, për shembull, kom insistu asë një shkrem as kur gjomës me pas, që nuk është shqep. Te kangët, muzika që u konë gjatë dasmës, tash zakonisht, kur ka muzik ma të qelë, quajnë edhe muzik të huj, unë s'kom dasht heq, kom dasht veç shqep. Jam, po prejardhja ma ban pak. Diana, prej ka i tosh, po kuptohet që e ka qatë patriotizmin.